Po e pandi. Po e pse flet kshuti. O, po se jatë të në beshe. Ja fe, po s'kuptuar nëri. Po qëke, e të bada, të këta, e bagata, të bëgjati. Bo, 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 dhe s'kuptoj njëri. Gëtë, të bërë. Pandi flet kshu se... Kur ka qeni vogëli, ka rëm fatos narnos nga dora. Bolë të thashtë, nuk të merë në marim dhe. Vedo mund të kuptoj. Bërgodi. Mosra, mosra, bolë. Të bëjka të. Dhe me djarani. Vesh që të mora, kërën. Po ti qa ke qeshti? Po ti shë ti në vënd ti? Sorry, pandi. Të godë të bëjë.